Zhvendosemi pak në Kosovë, ku ashtu siç nuk duhej të ishte, në fakt e gjithë vëmendja sot është tek vizita e Zotit Rama në Kosovë. Do ta pres apo jo kryeministri Albin Kurti? Kjo është edhe pikpyetja më e madhe. Kosovë gjoci. A ju plotësu dëshira e Zotit Kurti për marrëveshjet apo ai do patjetër mbledhjen fizike të dy qeverive? Them drejtën, Esmeralda, nuk e di se si e ka pranuar këtë sfidën e fundit e Zotit Roma, Zotit Kurti. Pak të ndere me tani nuk është se ka pas në një reagim nga ana e tij, apo edhe nga dikush nga kabineti qeveritar. Ideja është Roma në përjasht, do më dhënë, në përdalim në mazdëni që do të qëndroj vetëm për shkurt, në Kosovë do të jetë për 2 ditë, pra gjatë ditës së sotme, ku normalisht do të ketë agjendë tashmë të konfirmuar, dhe po ashtu do të jetë edhe gjatë ditës së nesërme. Kështu që, megjithatë, siç duket, Zoti Roma pak a shumë e ka parapo një zhvillim të tillë ose një qëndrim të tillë të Zotit Kurti dhe ndoshta edhe i ka dhënë afat pak që nëse jo sot atëherë edhe nesër mund të kemi një takim. Megjithatë, mbetet e shihet nëse për Zotin Kurti në nënshkrimi marrëveshjeve në këtë formë pa mbledhje fizike është mjaftueshme, po them, me faktin se ato do të hynin fuqi në momentin që do ta kenë nënshkrimin e homologëve kosovar, në këtë rast ministra Përkac, nëse do të jetë mjaftueshme për Zotin Kurti që ta presë Zotin Roma. Mbetet e shihet nëse nesër do të ketë një takim, megjithatë për sot nuk është se është paraparë diçka, siç e dim, Zoti Roma pritet të arrijë Kosovë dikon gjatë pasdites dhe do të ketë takime tashmë të konfirmuara me presidentin e vendit Vjosës Osmani dhe me kreun e kuvendit Glau Konjuca. Atë them drejtën tek asnjëri deri më tani nuk është se janë paralajmëruar ndonjë konferencë përbashkët, paktën jo tek zonja Osmani, me që edhe në njoftim thuhet se mediat mund të marrin vetëm pamje para në fillim të takimit. Nuk është paralajmëruar konferenca, por besoj që do të jetë Zoti Roma ai që do të flasë para mediave sigurt, me që edhe e ka thënë pak a shumë se do të jetë Prishtina atje ku do të flasë pak a shumë edhe për qëndrimin e Zotit Kurti, edhe për faktin që nuk do ta presë edhe gjitha ato çfarë realisht ai pret ti ketë në Kosovë përveç kësaj agjende që tashmë në dihet, sepse nuk përjashtohet edhe mundësia që të ketë takime edhe tjera qoftë me opozitën, por po ashtu siç është paralajmëruar mund të jetë edhe mysafir në ndonjërin nga televizionet kryesore të vendit, që realisht mund të jetë Klan Kosova, duke pas parasysh deri diku po them edhe atë konfliktin, nëse mund ta quaj, që ka këtë rast qeveria Zoti Kurti me këtë medium. Nuk ka qenë rastishme. Klan Kosova është se ka treguar në agendë Zoti Rama, kështu që tani, por u duk çik kështu si sfidë edhe ndaj Zotit Kurti që po i shkon në një televizion për të cilin qeveria e tij ka një urdhër për ta mbyllur. Nuk është se ne mund ta themi, po, nuk është se ne mund ta themi kështu, por fakti që ai zgjedh Klan Kosovën në këtë kohë, edhe pse un prap nuk po them se është komplet e qëllimshme, me faktin se Zoti Roma, të them drejtën, edhe në vizita tjera, ndoshta Klan Kosova ka qenë një ndër mediat që më së shpeshti ka dalë në intervista apo edhe vizita, po them, në atë medium. Mm-hmm. Megjithatë, pra po them, nuk është se mund përjashtohet që edhe kjo është një farë lloj pjesë e asaj sfidës që Zoti Roma, po them, edhe Zoti Kurti din t'ia bëjë njëri tjetrin. Mu për shkak të dallimeve dhe mospajtimeve që kanë bërë shumë çka. Kosovë, cilat kanë qenë reagimet gjatë ditës së djeshme pas refuzimit të Zotit Kurti për të takuar me Zotin Rama, pra pas kushtëzimit më saktë të një takimi mes tyre? Ka pas reagime e Esmeralda kryesisht nga përfaqësues të opozitës, domethënë ka qenë Lumir Abdixhiku i LDK-s, i cili pas një takimi që kishte me gazetar dhe analist në Kosovë, e me cilët temë kryesore takimit kishte rruga e Kosovës përpara pa Zotin Kurti, ka qenë reagimi i tij, po them, ndoshta ndër zyrtar me të ndalt politik që ka reaguar, i cili normalisht e ka konsideruar se jo të duhur mënyrën dhe kushtzimin që ka bërë Zoti Kurti dhe pak a shumë ka thënë se normalisht fakti që ne në Kosovë diskutojmë çështjen se kush duhet ta presë apo a duhet ta presë kryeministri Zotin Roma, atëre tregon pak a shumë se në çfarë situatë, në çfarë gjendje ndodhet Kosova sot. Dhe po ashtu ai ka përsëritur faktin që Zoti Roma është i mirë pritur çdoherë në Kosovë, edhe pse nuk duhet të harrojmë që ka qenë vetë Zoti Abdixhiku dhe LDK-ja që ko më parë kishin problem me çështjen e takimit me presidentin e Shqipërisë, për shembull, që nuk u pajtuan që ta presin
të atakoj në kuvend, por dëshërin të atakoni në zyrat e partiz dhe kjo gjë pastaj nuk ndodhi fare ai takimi nëse ju kujtohet. Kështu që nuk e di sa kanë shumë po them hapësir për të kritikuar dikë tjetër kur din bëjnë veprime të tilla. Ndërkohë që ndoshta reagimi më jashtëpër ka qenë nga nënkryetarja e PDK-s Vlora Qitaku, e cila realisht e ka quajtur të turpshme dhe marrëzi veprimin e zotit Kurti dhe ka kërkuar që mos ta shoh shtetin e Kosovës pushtetin si diçka që është thjesht lodër dhe ai mund të bëjë çfarë të dojë me atë, duke potencuar edhe faktin se është zoti Vučić, cilin zoti Kurti e takon pas një kusht, ndërsa zoti Roma i vë kushte thjesht edhe për një takim që mund të ndodhte pa asnjë zhurmë të nevojshme, do të thaja. Okay. Mos është statuja e Bill Clinton mbas jush? Apo jo? Po, e ke zgjedhur si rastësisht apo? Esmeralda, unë qëllova këtu. Tash mos e ke zgjedhur. Po ta themi që e kam zgjedhur sikur zoti Roma klan Kosovën. E mirë. Kosovë, falenderoj shumë, presim të shohim nëse do të ketë një përgjigje tashmë pozitive të zotit Kurti për të takuar me zotin Rama pas firmosjes së atyre marrëveshjeve.